Me shkrimet tuaja. Prishet Vjosa me Albinin, kjo është e ardhme e demokracisë. Bashkohet, kjo është. S'po më ndalëm për Kosovën, se s'pas mi bë debat më ti me Shkullakun. A e kupton tash se sa shumë e sulmon Klani media në Kosovë Albinin? Po, po. Panelisti më me peshë në Klan Kosovën. Kush? Ti më punë? Unë një herë kam vajt gjithsej. Jo, jo, në Klan Kosovën flas. Klan Kosovën. Çdo javë. Jo, një herë. Një herë ti Klan Kosovën? Që kur jam bërë zgjedhje vetëm një herë. Ah, dakor, po panelisti kryesor. Po zgjedhje ka thjesht dy herë. Panelisti më sa herë kam pa Shkullakun është Shkullaku dhe 5 kundër Shkullakut. Se me çimi ka Jo, bre Labinot Bala është pro Vetëvendosjes. Shkullaku pesha më e madhe, pesha më pesha më e madhe në Klan Kosovë është me Albinin. Labinoti nuk e di. Po, po, Labinoti është i rregullt, Balaj, i cili është pro Vetëvendosjes. Interesante kjo. Tema e lirë. Po, po, po. Nuk është krejt e njëanshme, domethënë. Bushati kishte hala, a kemi çfarë flasim? Tash në qoftë se më the, po, që dhe debatet dhe lajmet Klan Kosova janë të balancuara, pastaj Unë po të them kështu, pra konfirmoma, a është Labinot Balaj i Vetëvendosjes panelist i rregullt? Ka më një, patjetër. Po pra. Po janë me pesë okay. kundër. Ti sa herë do shkon atje apo? Jo, kur më thrasin se Po dhe kur të thrasin, po me dash me pas diçka, po. Tre herë. Gjithë vitin. Vitin e kaluar. Vazhdojmë me. A vazhdojmë me, me, me protestën, e kanë pjesë dytë ato. Është është interesant kjo pjesa e Kosovës sot. Po. Ishte edhe ai pranë Barcelonës, edhe Albini. Albini nuk u fsheh, Rama u fsheh. Prandaj them që Vjosa nuk është ti ka se ka qenë ke bordi i paqes, por nuk kemi çfarë të bëjmë. E unë e di që ti je kundër bordit të paqes, po vazhdo. Po normal, vazhdo. Jo. Ky është kundër çdo gjëje që rastësisht e penalizon Albinin. Jo, s'ka lidhje. Ja, s'ka. Si? S'ka lidhje me atë. Ja, ja. Si? Ashtu e ke ti. Ja, këto. Po që Vjosa me Albinin është e poshtë, po doli kundër Albinit është e mirë. Patjetër. Në normalisht. Domethënë Albini është është puna me pas qëndrimet. Jo, po mbaroj për protestën njerëz se e kemi se është është debat shumë i bukur kjo pjesa e dytë. Jo, logjika, unë bile e përdori shpesh atë që e thot Albini, thot Unë thot lidhna me njerëz për veprime të caktuara, jo karriera atij politike. Jo, jo. Pra veprime të caktuara në mënej. Kushdo që e dëmton Albin Kurtin po i bën favor Kosovës. Në këtë rast edhe Vjosa shumë mirë, domethënë le ta vazhdon, nëse mundet me dëmtu. Nuk kuptoj. Vazhdo. Për protestën e kem pjesë të dytë. Jo, ke vetëm kush. Jo, jo, jo. Kam bindje. Kosova, po, e ka bindje për Albin. Bindja e Albin Kurti. Bindja këtij është që Albini është dëm për Kosovën. Po patjetër. Po. Albin Kurti. Çdo faktor që bashkohet kundër tij është e mira e Kosovës. Por edhe zëm. Si Mustafa Nano për këtë po them Në dhjetor e çoi venin zgjedhje tha kryetari të kuvendit s'po mujna me bo. Tash po do me çu venin zgjedhje po po ta dhon kryetarin e kuvendit. Mos ma mos ma di. Po kalo atje direkt. Kalo nuk kalon dot tani. Kalon dot më. Vazhdo në këtë. Rrim këtu. Rrim këtu. Kur jeni ku do. Dakor. Po vetëm ky s'foli fare për protestë. Po, po i shmanget vetë. Ai flas mirë, nuk është se më Po, po i shmanget vetë, nuk do me forcë. Unë hapa bisedën, më the dole ke Albini. Fole pra. Unë thash që këtu shoqëri nuk është shoqëri demokratike, siç është aty ku është Berati, ti the që dhe ai ka kap gjithë pushtetin. Vazhdojmë protestën. Këtu ku jemi, nuk është puna e protestës, por ajo që desha të thosha është që këtu analizohet dhuna, analizohen veprimet e policisë, ka qenë më intensive, ka qenë më pak intensive kjo dhunë. Ë regjime autoritariste, regjime totalitare që vijnë dhe bëhen më demokratike nuk ekzistojnë. Pra nuk prisit që policia e Ramës në vitin e 13 të jetë e përmbajtur, mos ushtrojë dhunë. Kemi parë dhunë u krahasuan edhe ajo 7-8 viteve më parë, por nuk ka asnjë lidhje me veprimet e policisë sot. Pra qoftë se 7-8 vite më parë militantët e opozitës ishin shumë më tepër agresiv para parlamentit, para kryeministrisë, bllokim rrugësh etj etj. Sot policia ushtron dhunë pa bërë asgjë opozita. Pa mbaruar fjalimin, Sali Berisha goditet me ujë. 82 vjeç sa është. E shohin rrugë, e rrethojnë, e godasin, e mbrojnë njerëzit me çadra. Ë një figurë që sido që të jetë përfaqëson opozitën. Pra, kur ka regjime, nuk mund të presësh që të shtohen qytetarët në rrugë. Unë jam habit dhe kam thënë dhe këtu që dhe zgjedhjet e kaluara unë habita që morën 500.000 vota. Si mund marrë 500.000 vota se kjo polici që është aty është e njëjta polici që.